Ministrja e Jashtme Olta Gjashka ishtë kundër përgjigjur akuzave të opozitës në lidhje me statusin e investitorit strategjik që ka marrë bashkëshorti i saj Artan Gaçi. Nga foltorja e parlamentit, shefja diplomacisë shqiptare sqaroi se bashkëshorti i saj është biznesmen prej 30 vitesh e po ndërton një hotel me 5 yje në Bregdetin e Imarës në truall privat. Gjashka theksoi se i vetmi përfitim nga statusi investitorit strategjik është e drejta për të marrë me qëra plazhin para hotelit. Si investitor strategjik që po investon miliona, që do të punsoj me 10 punonjës, që do të sjell turist dhe do të prodhoj ekonomi dhe të ardhura për atë zonë dhe më gjërë, ka përfituar të drejtën të vër shezlona në plazh. Por për deputetin demokrat Agron Sheja, i cili kishte thirrur një interpelancë edhe kryeministrin Edi Rama, firma e të cilit është tek vendimi për shpalljen investitor strategjik të bashkëshortit të ministres, i gjithë procesi është korruptiv, pasi jep mundësinë deputetes socialiste të përfitojë nga prona publike. Tani si mund të dilni ju këtu e të thoni që brigjet e detit nuk janë pasuri publike, që me brigjet e detit nuk mund të kesh asnjë përfitim, që kunata e Gjaçkës dhe bashkëshorti i Gjaçkës nuk i kanë prona të përbashkëta me Gjaçkën? Si mund të gënjeni në këtë mënyrë? Dy politikanët kanë debatuar ashpër nëse ministrja është apo jo në konflikt interesi për shkak të këtij vendimi. Ktu nuk ka asnjë favor, nuk ka asnjë konflikt interesi, asnjë papajtueshmëri kushtetuese dhe nuk e di se çfarë mendoj nëse e gjithë kjo është produkt i ignorancës apo i dashakeqësisë. Besoj se kjo e fundi duhet të jetë sepse duhet vërtet një ignorancë monumentale mbi ligjin për të besuar vërtet këto akuza që keni kaq kohë që i përtypni si arrat ngoj. Ka një nen kastile për të punë, për të ndaluar që ju si deputete dhe si ministre të fusni duart në pronat publike. E parashikon kushtetuta. Po kjo është thelbi, kjo është thelbi. Se ju keni pafytërsinë të vini këtu e thoni çojnë kushtetutë. Çojnë në spak. Sepse turpi nuk u vjen turp, vini këtu me xhepat bosh dhe dilni me rezorta me pesë yje. Edhe thua pa gjë të keqe, do investoj miliona. Do investoj miliona. Ku i gjetët milionat, zotë ministri? Mbaroi koha. Ku i gjetët milionat? Në të njëjtën linjë me deputetin demokrat Agron Sheja, edhe Gazmend Bardhi mshoi ides se ku i ka gjetur parat për të kryer investimin ministrja e jashtme Olta Gjaçka. Kjo është deklarata e pasurisë e bashkëshortit ministres që deklaron se ka marrë pak lufte 400.000 lek në periullën e Covidit. Ky është investitori strategjik. Marrja e statusit investitori strategjik nga bashkëshorti ministres së jashtme është në fokus të aksionit opozitar. Partia Demokratike ka dërguar në SPAK për shpërdorim detyre kryeministrin Edi Rama për këtë çështje. Ndërkohë që nesër Këshilli i Mandateve do të shqyrtojë kërkesën e Partisë Demokratike për të hequr mandatin e deputetes Olta Gjaçkës.